Do më thonë, kur vjen fjala tek të folurit, ne duhet të shmangim katër veprime të padobishme. Dhe ata janë të gënjyrit, shpifja, e folura me ashpërsi, dhe thashe themet keqdashse. Kurse në grupën e fundit, e cila është mendja, aty ka tre veprime të padobishme të cilat duhet të shmangim. Dhe ato janë lakmia, zemrimi dhe deluzioni ose mashtrimi. Në qoftë se ju i shmangni këto veprime ose këto 10 veprime të padobishme, a ju do të shmangni edhe konsekuencat që janë rezultat i të bërit të tyre. Arsyeja se pse ti duhet dhe ke nevojë që të shmangësh këto veprime të padobishme, është sepse ata vetëm shkaktojnë vuajtje për ata të cilët janë pranuesit e këtyre veprimeve. Kjo është sepse ata që bëjnë gjëra të këqija vazhdojnë të bëjnë gjëra të këqija. Në mendjet e tyre, kjo është e gjitha që ata dinë. Rruga e cila është shkaktuar nga të këqijat e tyre është në mendimet që ata kanë për veten dhe mënyrën se si ata kujdesen për veten. Ndërsa ata të cilat janë të mirë dhe me të vërtetë ju ndihmojnë njerëzve dhe praktikojnë këtë çdo ditë në baza të rregullta, ata gjithmonë kanë me të vërtetë rezultate të mira që ju vijnë atyre. Një thënie e vjetër thotë: çfarë shkon rreth, vjen rreth. Kjo është shumë e vërtetë. Kjo gjithashtu është pjesë e ligjit të tërheqjes dhe karma. Që të pranoni këto ligje, ju pranoni e ligjet universale, ashtu si ata janë të vendosura nga regulatori suprem i universit. Veproni në harmoni me këto, edhe ju do t'ja dilni mirë. Veproni kundrejt tyre dhe ju do të vuani.